Përshëndetje, unë jam Fundim Gjepali. Sot do përgatis një recetë me hamburger. Nga mua jeni mësuar gjithmonë të provoni një receta gojat komplikuara, por sot do bëj një recetë që mund ta realizoni edhe në shtëpi. Është një hamburger ose shqip një qofte në një bukë të mbushur. Kemi mishin e viçit, mish viçi shqiptar. Tu në këtë rast kemi përdorur guanciale, faqen e derit. Kemi qep të kuqe, sallat, krip, buka me suzam, mustard, piper dhe pak vaj. Hamburgeri ekziston në shumë variete të ndryshme. Tani po bën dhe vegetarian, apo un mund shkova sot të bëj një recetë klasike. Tani do filloj me përgatitjen. Maj mishin. Edhem krip. Pak mustard. Pak piper. Dhe fillojmë përzierje. Pastaj marrim një formë. Edhem pak vaj ulliri që mos ta ngjisin në tigan. Mishin e marinuar e kemi gati. E vendosim në një letër. Fillojmë dhe përgatisim mbushjen. Presim domatën hollë fare. Hedhim pak qep. Pak piper. Krip. Vaj ulliri. Dhe vendosim duke marinuar. Tu kemi dhe një produkt shumë veçantë që jep një karakter shumë të rëndësishëm hamburgerit. Jep një shije fantastike që është një krem me djath dhije. Pasi kemi përgatitur gjithë hamburgerin dhe po bëjmë mbushjen, në fund fare do i hedhim djathin e dhisë. Tani fillojmë me pjekjen e mishit hamburgerit. Kemi vendosur tiganin e zjarr, një tiganin nxehur me pak vaj. Dhejmë dhe se krimin e. A që deri të shme ose krua. Tani fillojmë e kthejmë në anën tjetër. Në Shqipëri nuk janë mësuar të hajnë edhe hamburgerin dhe gjakosur. Duan shumë të pjekur. Me një mish në këtë cilësi, unë duaj preferuar të hajë gjakosur. Me ose medium. Dhe nëse duan të pjekim akoma me shumë, mund të vendosim në furë. Po ajo nuk është e njëjta gjë se si të jetë tiganosur ose në një grill. Sepse në furë ajo djersihet, bëhet një mish i zi, por jo më i thekruar. Tani në një tigan tjetër, thekrojmë bukën. Hamburgeri është gati. Tani filloj me montimin e hamburgerit. Një ingredient tjetër shumë i rëndësishëm i hamburgerit është majoneza. Dhe këtu përdorim një majonezë që ja kemi bërë vetë. Në vend të limonit kemi përdorur lëngun e domates, ujin vegetal të domates, për t'i dhënë atë pjesën e thërtirës, ja bën akoma më të veçantë.
gjithmonë me dozat moderuara të gjithë ingredientët, që asnjë produkt mos të mbuloj njëri tjetrin. Kemi sallatën që bëra më parë. Hedhim djathin e dhis. Pak qep në të karamelizuar në fund. Tani fillojmë me përgatitjen e pjatës. Pak salcë barbecue. Majoneze. Pjata është gati, shpresoj që përgatitjet që unë kam bërë tani të jenë duara për përgatitjet në shtëpi. Faleminderit. Një burger vërtet i shishëm ky që sapo ndoqëm, mi përgatitur me mjeshtri nga mjeshtri i kuzhinës Fundim Gjepali. Tani ne do të flasim më me detaje për sa i përket burgerit, andaj nga ai e ka origjinën nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për këtë kemi ftuar një personazh të veçantë. Kështu që jemi vendosur në studio me Aleksandra Lewis, e cila për të thënë vërtetën është një gazetare shumë e zonja, por mbi të gjitha ka edhe një blog në cilin ajo poston shpesh hamburgera, po kryesisht edhe ushqime që ajo veti gatuan apo shijon nëpër Tiranë. Kështu që të mirpresim me shumë gëlsi në studio. Mirëserdhe. Faleminderit, faleminderit. Thank you for having me. Faleminderit për ftesën. Tani përpara se të kalojmë tek burgerat, na thuaj pak si të duket ushqimi shqiptar. Oh, well, I love Albanian food. I love all food. And I really love that there is such high quality food and such low prices available here. Është në çmime të ulta. Sa vite keni në Shqipëri? I've been here more than 3 years, so I feel like I have enough experience. Mendoj se kam mjaftuar shumë përvojë për të. Domethënë mund të flasësh edhe pak shqip sot me ne. Po, unë flas pak shqip, më kuptoj mirë, por nuk flas mirë. Po, po ti. Jo, jo, ti edhe kuptove edhe fliske shumë mirë, kështu që kemi pak çuditëra. Tani sa gatuan veti Aleksandra? Yourself, how much do you cook yourself? Do you like? I do love to cook. I am more of an eater than a cooker, to be honest. I prefer to eat food than make it. But I do like to cook. Anyone who loves food has to be able to cook it themselves. More I enjoy going out to eat, and this is the perfect place to be able to enjoy restaurants and things like that, because there's so much variety and such good quality. Particularly with the fresh ingredients that we use. The most me produkte të fresh. Në krasim me Amerikën, ti pretendon ose mendon se ne kemi një ushqim më të mirë, një kuzhinë më të mirë? Yeah. I wouldn't say that there's necessarily better burgers here. Nuk është se burgerat janë më të mirë këtu. But you can get really good quality burgers. And all types of food. It's not just that. It's really any type of cuisine that you're interested in. It's available here. Çdo lloj kuzhine që mund të jeni interesuar keni këtu në Shqipëri. Na zbulo pak sekretin se si mund të jetë një burger i mirë. A lot of people will tell you that the secret is in the bun, in the bread, and it's absolutely not true. Por nuk është e vërtetë. The bread is really just there to hold it all together. Buka është aty për ta mbajtur atë. Është pjata, le të them. Sekreti ndodhet tek mishi. The meat should never have breadcrumbs added. It should be a little bit fatty meat so that the fat sticks it all together and you don't need those breadcrumbs. If you're going to add anything to your fresh meat patty, it should only be things like herbs and spices, maybe some onion, or when I do my chicken burger, for example, I put in some sun-dried tomatoes, just to give it a little extra flavor while it's cooking. But the secret to a really good burger is definitely really good quality, fresh, little bit fatty meat. Shumë cilësor, edhe me pak vjam. Edhe pse Aleksandru përpoj që të tregoj e sinqert, jam i sigur që ka ruajtur një sekret për vete, duke qenë se në qofë se do tregoj sekreti një ushqimi, si kundër edhe tek SpongeBob-i, nuk do kishte konflikt, pra filmi nuk do zhvilloj. Krepi petin, a jam i sakt?
Well, like I said, I prefer to eat than cook. So the more people I can share this secret to, the more people I can have cooking for me. Aq më shumë veta mund gatojnë për mua. Tani, the pak më parë që bën burgerin me mish pule. Si bëhet? Si përgatitet mishi I pules tek burgeri me mish pule? Se ne jemi mësuar gjithmonë me burger me mish viçi. Okay. There's a couple of different ways some people choose to have a flattened chicken patty. When I make them myself, I mince up the chicken with a little bit of onion, a little bit of sun-dried tomato, some ginger, some garlic, and I usually mix some sweet chili sauce on that. So it's like a Thai-style kind of cheese burger, and it is delicious, really juicy. Really ka shumë lëngë edhe shumë aromë. Tani, kur flasim për hamburgerë... Tani, kur flasim për hamburgerët, një element I cili është I lidhur shumë ngushtë me hamburgerin, janë edhe patatet e skuqura. You should never ever serve a burger without some kind of potatoes. You can get a little bit creative. The sort of standard fries are kind of boring people these days. So I really like when I see something like sweet potato fries or some wedges or like flat cut chips that you would see in like a patatina community. We're going to get a little bit more creative and a little bit more stylish with the presentation. Njërë të tjenë pak më krijuas me prezentimin e hamburgerit. Në fakt, prezentimi edhe në kuzhinët shqiptare apo restorante ku ofrohet burger, vjen bukur në trye, sidomos me ato pjatat e drurit. Kështu që edhe këtu besoj që e kanë kapur pak formulën e burgerit. I think the presentation is really important. You want to be able to see all of the ingredients of the burger from the outside. See what you're going to eat. Yeah, and I think the way that you plate it up, with the presentation technique, sigurisht pa përmendur emra. A ka vende në Tiranë ku mund të shijosh burgera të mirë, nuk po them që mund t'i krahasosh me ato amerikanët, por a ka ekzistojnë vende në Tiranë? Absolutely. There's one in particular that comes to mind. The owners have spent a bit of time in America, so they really know what they're doing. Unë kam gjetur një në fakt do ta them pas pak që duhet të shkosh ta shijosh. Po ti hedhësh një sy faqja Anjeza faqes së Aleksandrës thot Burger Week, domethënë sigurisht e ka postuar në Instagram, ka suflaqe day. Kështu që dukesh je shumë e pasionuar Maselis. Po tani si ja bën me trupin sepse duke parë Instagramin han suflaqe dhe burgera, ndërkohë bën detoks me ditë të tëra mbrapa si puna ime. Pasi ha një burger më duhet 3 ditë ta tres. I definitely don't have the healthiest diet, but I'm a pretty active person. So I try to be jam një person shumë aktiv dhe më pëlqen të lëviz, heci shumë gjatë ditës time të përditshme. Por shem pikëm të jem sa më energjike të jetë e mundshme. Me përbërësit që kemi vendosur ne në Tryezë, çfarë burgeri mund të bëjmë? With what we've got here, we can make a pretty standard kind of cheeseburger with a beef patty. Some pickles are very stereotypical for the American market. I don't like them Shumë klasike në Amerikë, mua nuk pëlqen shumë, kemi sinqert. The tomato, the lettuce, kemi pastaj domaten. Është krem djathi. Oh, okay. This would be a good like base instead of some butter or something to make the bread nice and soft. I probably wouldn't put any corn on my burger. I would be a little bit confused by that. But sesame seeds, absolutely fries, you need your cheese, that's really important. This is the place that's for me, the vegetarian one. Yeah, veggies and me, we don't have a great relationship. I wouldn't mind some broccoli on the side, maybe. I think a burger with some cucumber. Zucchini. The word in English. Zucchini is an interesting idea. Është një ide shumë interesante. But I probably wouldn't put it with all the more stereotypical ingredients. Por nuk do të vendosha me këto gjërat. Më pëlqen shumë personazhi I Aleksandrës dhe është interesante sepse një mirë ushimin
Por duke qenë një mirë edhe politikën në vendin ton, duke qenë se jep edhe lajmet si të duken politikanët shqiptarë tani, po dalim pak nga tema. Politics in Albania is very politika në Shqipëri është shumë interesante, më duhet ta pranoj atë. Ka shumë gjëra që mund të mësosh, ndryshon vazhdimisht. I probably will leave most of my commentary to myself. Do komentat e më për veten në këtë çast nuk do të ofendoj askë. Të ka ndodhur të darkosh me ndonjërin prej tyre për çështje pune, për çështje intervistash, si ushqehen politikanët? Rënd apo let? Heavy food, light food, how do they eat? Sorry, I didn't quite catch all of that. Jo, në qoftë se të ka rastisur për çështje pune që të darkosh me ndonjë politikan. Si ushqehen, jam kurioz. How do they eat? Do they eat light? I don't know, to be honest. I have been told before that I've eaten at places that the politicians eat, but I don't know many of them personally, so I can't really comment. I'm sure I probably have better taste in food than they do. I'm sure I probably have better taste in food than they do. Edhe ata janë si ne, besoj janë me lugë me pirun, edhe duke përdorë rrethikën ndonjë. Yeah, okay, so I can imagine most politicians. Unë mund të imagjinoj shumë se politikanëve të ndodhin njerëz që hajnë pizza me peru edhe thik. Po, edhe mund të ndodhë. It can also happen. Ndërkohë, për sa i përket një pjatë tipike shqiptare që të pëlqen shumë edhe ke tentuar ta realizosh edhe vet. I'm a big fan of Fergese. Jam një Fergese. That was one of the reasons. Poza madhe Fergese, kjo është një nga arsyet pse kam ardhur në Shqipëri. Edhe mendoj se kam perfeksionuar dhe ushqimet e tjera, kam pasur ndikim nga njerëzit shqiptarë, në shqiptarë të cilët janë kuzhinierë shumë të mirë. Madje kam pasur edhe një shqiptar i cili i sugjeroi një të huaj për ta këtë mu, për ta provuar fërgesën time, në vend të fërgesë tyre. Pasi mendoj që fërgesa ime është më mirë. Mendoj që ishte një shumë. Tani, prej sa vitesh qëndron në Shqipëri? I've been here just over 3 years. Kam ndër 3 vjet. Tani ti e kupton pak a shumë traditën shqiptare, mënyrën se si ushqehemi ne. Jemi pak a shumë të gjithë te masa M. Tani amerikanët, pa dashur të prek asnjëri dhe të ofendoj asnjëri, janë pak mbi peshë. Yeah. Ata ne. Yeah. Kjo ndodh për shkak të rutinës që ata kanë, do të thonë, në lidhje me ushqimin, me hamburgerat, apo prej jetës sedentare që përdorin gjithkohon makinën. I think it has to be a mix of both. Mendoj se është një kombinim të dyjave. Kemi kulturën e fast food-it, e cilët është nuk është e shëndetshme. Por gjithashtu dhe me rritjen e ekonomisë vjen shumë rotaci. Ju ulesh në makinë, nuk ecën shumë, nuk bën shumë gjëra, ke të gjitha ato pajisjet elektronike pranë teje që nuk të bën të mos lëvizësh. Something like the amount of time you spend looking for the remote TV, mund të kaloje për të qenë telekomandë në vetë të ngrihesh për ta lëvizur vetë televizionin. Është një shembull se sa varem me teknologjia për të bërë përtas. Se për thënë të vërtetën, Aleksandra, përveç ambasadorëve që kanë qenë elegant dhe teje që të kemi në studio, nuk para ndodh të shikosh amerikan elegant. Edhe pse ata stërviten shumë, bëjnë vrap, merren me aktivitet fizik, megjithatë tek ushqimi nuk tolerojnë. Han, çfarë të dalë përpara dhe e shijojnë më së miri. Ju vet ku stërviteni dhe sugjeroni që edhe vajzat shqiptare të stërviten dhe të ushtrohen më shumë, si është diferenca krahasim me vendin tuaj? In comparison with your place. So personally I have not stepped foot in a gym for a long time. Kam qenë në palestër këtu shumë kohë. I'm of the opinion that I don't understand why I would run on a treadmill. Nuk e kuptoj pse duhet të bëj vrap kur mund të heci jashtë. I really think it's we can find ways to do more. Ti mendoj se mund të gjeni mënyra për të bërë ushtrimin në jetën e përditshme. Si mësuesë më pëlqen të jem shumë aktive, kërcej shumë, asnjëherë nuk ulem me studentët, më pëlqen të ecë sa më shumë nga një vend në vend tjetër. Edhe përpiqem sa më shumë të stërvit trupin edhe këmbët e mia. Kur shkoj për blerë sa futa savate i mbaj ato edhe një pyetje të fundit, kur është stina më e mirë për të ngrënë burgera? Se të gjatë verës i shohim, sidomos në plazh, njëherë një klap sanduiç apo një burger të shijon shumë. Ju sugjeroni, duke qenë se i njihni, kur është stina më e mirë të ham apo tani në dimër? Well, I think hamburgers are a little bit like a comfort food. Mendoj se hamburgerat është një ushqim rrahatie, të cilin mund ta hash të dielën kur nuk ndihesh aq mirë. Ose gjatë dimrit kur është ftohtë dhe do diçka me dhjam. E cilë të duket të jetë aq mizerable sa ti. Ose në fund kur je stresuar. Se zakonisht kur je stresuar përpiqesh
Ta mbushësh atë pjesën me ushqim kështu me junk food. Edhe sugjeruar me patatina, patatet në formën e patatinave. Duke ngrënë kështu. Mirë, ne të falenderojmë shumë për prezencën në studio, ishte një kënaqësi e veçantë. Shpresojmë të na vish sërish me blogun dhe recetat e tua, të gatuajmë ndonjë ditë. Thank you so much for having me. Kënaqësi gjithashtu të të njihim nga afër, pse jo, një mentalitet për të pasur zili amerikanët, shumë energjike dhe shumë ekspresiv. Tani është momenti që nëpërmjet një klipi ne të njihemi me mënyrën se si realizohet buka e burgerit. Dhe ajo ka teknikën e vet. Sot do përgatisim një recetë për hamburger stilit amerikan. E veçanta e këtyre bukëve është nga mielli, i cili është miell super special i fortifikuar me gluten, nga gjalpi që e mban të shkrifës, sheqeri që e bën pak të ëmbël, dhe gjithashtu dhe qumshi. Tani është momenti të gjithë përbërësit t'i kalojmë në makineri. Shtuam përbërësin kryesor miellin. Mbas miellit, shtojmë majan e freskët. Shtojmë sheqerin. Kripën. Gjalpin. Vezët. Qumshin. Pas qumshin, shtojmë dhe ujin. Tani të gjithë përbërësit që kaluam në makineri, i fillojmë të punojmë së bashku. Për 3 minuta, tani brumi është gati, e marrim brumin, e lem të pushoj për rreth 20 minuta, pastaj i japim formën e duhur. Koha e pushimit të brumit mbaroi, e ndajmë brumin në copa rreth 100 gram. Tani e fusim në makineri, t'i japim formën e rrumullakët. Pasi nxjerrim nga makineria, i japim formën e duhur të rrumbullakët. Dhe i vendosim në tavë. Tani e kalojmë tavën në fermentim për ardhjen e dytë. Për rreth 20 minuta. Tani hamburgeri është gati për pjekje. Për para se t'i pjekim, do t'i lyem me qumësh, vez, për arsye që të rinë sa më të buta dhe për një shkëlqim dhe gjyrë perfekte. Ne vazhdojmë gjyrën me qumësh. Vazhdojmë i lymë edhe me vezë. Tani dekorojmë pak me susam. Basi i dekoruam edhe me susam, janë gati për pjekje, rreth 15 minuta.
Koha e pjekjes hamburgerëve mbaroi, nxjerri hamburgerin nga furra. Kjo ishte një recetë e thjeshtë se si të bëni burgerin e hamburgerit në shtëpinë tuaj. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisionin në shtëpinë tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.